Vion të jetë i lartë numri të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë, edhe pas thirrjes së autoriteteve për të treguar kujdes. Aktualisht, në 24 orë të fundit janë kryer 809 testime dhe janë konfirmuar 150 raste të reja me SARS-CoV-2. Në 24 orë të fundit kemi patur 2 humbje jete, një 75 vjeçar nga Tirana dhe një 85 vjeçar nga Shkodra. 55 pacientë kanë dalë të mposhtin virusin, ndërsa të tjerë po luftojnë me të në spitale. Aktualisht në spitalin Shefqet Ndroqi dhe efektiv po trajtohen 189 pacientë, 16 në terapi intensive, nga të cilët 5 pacientë janë të intubuar.